Qyteti i Gjilanit gjendet në pjesën jug lindore të Kosovës, se si rajoni Anamuravës njihet për traditat e veçanta në të cilat vend të rëndësishëm zënë darsmat qytetare. Pjesë e traditës janë edhe odat qytetare ku janë mbledhur banorët e Laçës për të kaluar kohë e për festa e organizime të ndryshme. Ne për oda njerëzit kanë bu muhabete, por nuk ka pasu kur tash që kemi për shembl kauqa, e fotele, diçka po, jonë konë do mindera, edhe do jana të marume për para, qilimat, edhe kështu që bëshim muhabet, njani me tjetër në kavdojke, si që di për veti. Domaqini i shpijet, për shembol, ajo shokja dikush, na bëshin ka një kafe, pasheqe, edhe i që që dhe i tregoj ka to dertet e veta, apo zejtarët që jën kun, zanat lit, jën kun, i tregoj ka, a kemi pas pun, a kemi pas pun, a jo, a qështu. Në kryt vendit kanë dajt, është ullë, për shembol, ose Niko Ciri, ose njeriu më i mësuar se të tjerë. E për rrath ti marshin pjesëve të tjerë, pak, në qërë se ka qenë pak më i, dhe ka ndajt edhe afer derës. Dera ka qenë. Afer derës, do më thonë ullë, kom kryqë, edhe e ka ndizhu, është ndizhu, po me ndoj, biseda, edhe tregimi i më të mosuarit. Për traditat e Gjilanit e organizimin e dasmave, Jakub Berisha e Sadulla Regjepi bëjnë kthim në kohë duke treguar se si mlidhej farefisi për të nisur festën disa kohë para ditës së dasmës. Nata e kalamoqave i Zoti Shpijes ka pregadit natën për me biseduhe në lidhje me dasmën. Me dorsmën që e merë nusën, edhe kanë pregaditur një kalamoq, kanë zi, patate kanë zi, edhe kështu që e kanë kaluat nate. Ajo bisedu në lidhje që shme shku me marë dorsmën, nusën, po, tonë ku me gjithë njerin që punon me kërë, me kualë, në të ko, edhe të hungër, kalamoqa, apo ishka tjetër, janë ishin bajzat, gratë me knume, defa, edhe kënojshin nusën, edhe mësitin. Janë organizu, edhe atë në mënyrë të mirë, edhe po më duket ato tradita veç pozitive kanë qenë, sepse është bisedu për femnën, e cila ndoshta ka me qenë kandidate me ardhë në atë shtëpi.
që se është bisedu, atër bisede është zhvillu pak në rreth më të ngusht, a ajo procedura se si duhet me shku, duhet me gjithë një njëri i cili është ka kredibilitet, do më thonë autoritet ka, edhe me bisedu me te, a i me kërku vajzën për ndonjë djalë. I zoti i shtëpis, është përcaktuar dhe jam i sigur që fjala e ti ka ecë. E ka gjetë njeriun, a i njeri i cili ka shku me e lyp vajzën, është qëjtë mësit. Mësitnimi është bo në mënyrë të rregullt. Natyrisht, a i që është saktu me shku me e lyp vajzën e një familjes, natyrisht ka folë mirë për atë vajzë. Edhe për djalin, sigurisht mirë. Edhe në qovë që janë marrë vesh për me shku, a i ka shku, pritja ka qene mirë, pritja në mënyrë ajo tradita e shqiptarve ka qenë që os dashtë mësitin me pritë mirë. Edhe nëse ka marrë përgjigjet mirë, ai atë përgjigje e ka përcjell edhe te i interesuarit. Dorsmat qytetare në Gjilan mbaheshin në përshtëpi banimi në të cilat familja festonte me këngë valle. Nusën e kanë marrë në mëngjes, të dielën në mëngjes shumë herët. Edhe kur ka ardhë nusja, gëzimi po bo shumë i marrë. Gëzimi me muzikë, me këngë, me krejtë ato. Një veçanti duhet me përmendë këte, kur dhëndri në mbramje, kur ka hy dhëndër, ja kanë lënë një gotë gjysme të mbushun me ujë. Me këpucë ka qenë dhëndri. Edhe shkonte te pragu para se me hy në dhëndë të dhëmduri. Dhëndrit pra, gotës e thente gotën. Ajo më kam betë, qysh në vitin 23 e mbajnë mend, një i familjes Shaqiri, a i e patë thy gotë. Imshoshin, shpindës, po jo, mos me i dhimtë. Ceremonia e dasma, se e mbajnë mendun e rrëz vitër 1974, 5, 6, ka qenë kështu. Në si thmijun e mojmë bëmë për shembul një tepsi me baklavë në kohë ki kena vënu edhe kena defilu. 2-3 dashnoj kanë qenë për para që i kanë bajtë zakonisht pej romve kanë qenë atat, pagun, i kanë bajtë atat dashnojt cilët kanë qenë dhurat prej familjarve, prej asë për darësëm. Edhe në thmija kena pas ka një tepsi me tatlija me baklava, edhe kena defilu në për qytet, muzika për mas, ka qenë do të nga përcel,
këna bo një gjiro, edhe jena kryi këna prun shtëpi. Shtëpi, kër i këna dërzu, ata familjarët në kanë dhonë eve si thmive, atëra ka një përqesh dvogën, që do thot peqojnë baklavën. E kështu ka qenë do thot dasna. Një odë e tjile vjetër në vite, ndërsa e ruajtur e tet e vlefshme është oda e Zekria Abdullahut, e cila u ndërtua 120 vite më parë e deri tani ruhet me fanatizëm nga familja. Në atë kohë, veshja anuses e dhëndrit ishin veshjet kryesore, për të cilat rëndësi e madhe u kushtohej jo vetëm nga çifti, por edhe e gjithë familja. Makbule Ibrahimi, sot 80 vjeçe, tregon se zanatin për çepje nisi ka herë, teksa çepja e veshjes për nuse ishte e preferuara e saj. Ma të pështë një bani, më ke pështë në bani. Me mund që qekat, i kështu lullën, me dovak, me doza, me kejto ka pas nusja, papuqet, jak pucat e bardha, nusët, kështu ka njështë, e masanetëna, ato kanë kipë shumë për para. Kur punesh a di mjami tënë, a di jelek, ka 5 parë, ato i lëpështu ka 5 parë di mjaj, kipë shumë e mi tona. Një parë bardha, një parë krem, një parë kaltërta, edhe një parë jonë konën pembe. Pembe, është këtë, ato mitonat kërë kepshme dhe je lekat, këtë i bësh një dojë si vojshtina, që është i këna bëhë, të në këtë artizanat. Masane të na, bësh në nëshme, vjeshtë i kështu. E vjeshtë e komptare, ja kom fillu e me punu, se zgucësha për para me punu, s'kom gudzuë, këna gudzu. Njerë kom kepë në fund zi, një zguqe, e më kanë thirë nozni, atyre kënë supi, se shënë ozni. Më kanë majtë aty, më kanë denuë, pse ke kepti kuqezi. A e di shka o konë kuqezi, dhe ashtë jo se di, pjamuri i Shqipnijës. Dhe të më kanë thonë më aty, e më sanë të nëmëne, të thonë me moda, është më që është më gjabajtë në gjithë lomë. Ngjyra e kuqe dhe zezi janë baza e veshjes së nuses, teksa nuset e bënin edhe temenan, veprim kjo që nënkuptohej se përcjell harmoni e begati në familje. Nusët zakonisht kanë veshur në dasma, dimia dhe jelek të arit, me pastaj pjesë e dimiave ka qenë në koloni dhe ato kapelat. Gjithashtu shpeshherë kanë vendosë edhe një shami të kuqe, të cilën më pas dhëndri ja ka largu në ditën e dasmës. Temenaja në të kaluarën ka simbolizu harmoni edhe begati në familje, do me thonë, nusja me një farë mënyre ka të rëbu që në atë familje këmë sjellë harmoni e shumë fëmi. Nusët zakonisht kanë fillu gati një vit për para me përgatit pajën ose qezin. Ato për me përgatit pajën e kanë dimu ose nana të tyne ose gratë të tjera. Ato dasma ka zgjatë diku rreth një javë. Të shtunën, dasma ka fillu me kulaqin, edhe të shtunën është mbajt nata e dasmës, mandet të djelen ka qenë dita e dasmës, edhe marja e nusës me kroshi, ndërsa të hanën, zakonisht është bërë dita e grave.
Ardhja e nusës në shtëpi i lumturonte të gjithë, por më së shumti Vjerën, e cila në shenjë gëzimi shpërndante ëmbëlsira, kështu duke përcjellur urimin që të shkojë rrugtimi i çiftit ëmbël, po aq sa bombonet që u ndan. Thank you.
Dasma qytetare e përfundon pas një jave feste, gëzimi, këngë, valle.